Meta, Rama nuk besoi se e ka refuzuar, Basha po tregohet një lider i vërtet. Presidenti Republikës Ilir Meta në një komunikim nga sheshi Skënderbeu përshëndeti qëndrimin e liderit të opozitës Lulzim Basha mbi propozimin e tij për hapjen e listave. Po ashtu Meta i bëri thirrje aktorëve politik që të bashkëpunojnë për hapje 100% të listave, ndërsa shtoi se në këtë mënyrë deputetët e ardhshëm duhet të jenë pronë e qytetarëve të Shqipërisë dhe jo zar të kryetarëve të partisë që sipas tij ngren karton duke dhunuar kushtetutën. Meta tha se nuk beson se Rama ka refuzuar propozimin e Bashës. Madje presidenti Republikës Ilir Meta e ka cilësuar akt përgjegjshëm dhe historik vendimin e kryetarit të PD-s për hapjen e listave 100%. Nuk e besoj që të jetë refuzuar një propozim i tillë si ky që ka bërë Zoti Basha nga Zoti Rama. Nuk e besoj të jetë një lajm i vërtet, duhet të jetë fake news, tha Meta. Përshëndes këtë akt. Po, e përshëndes këtë akt të përgjegjshëm. Edhe historik të kryetarit të PD-s dhe opozitës bashkuar për dhënë dakordsinë e tij për hapjen 100% të listave të kandidatëve për deputet për qytetarët shqiptar në mënyrë që deputetët e ardhshëm të jenë pronë qytetarëve të Shqipërisë dhe jo zara të kryetarëve të partisë që ngren kartonë duke dhunuar kushtetutën ligjin interesin kombëtar. Shtoi presidenti Meta. I nxis palët që sa më shpejt të punojnë deri në 30 korrik, 31 korrik, 1 gusht, 5 gusht, 10 gusht, bashkë me ekspertët më të mirë të Odirit dhe ekspertët e BE-s për të gjetur format dhe mënyrat më të mira të funksionimit të listave 100% të hapura në mënyrë që në Shqipëri të rivendoset parlamentarizmi që është goditur aq rëndë që nga viti 2008. Presidenti Ilir Meta tha se kohët e fundit Basha po merrte më shumë se sa roli i një leadershipi. Në këtë mënyrë Basha tregon jo vetëm leadership, përgjegjshmëri dhe respekt për qytetarët shqiptar, por dhe shlyen një gabim të PD-s që votoi atëherë për mbylljen e listave për çdo lloj arsye. I jepet frymarrja demokracisë dhe jepet mundësia qytetarëve të kenë parlamentin e tyre, të kenë përfaqësuesit e tyre dhe kjo është një gjë shumë pozitive, theksoi presidenti Ilir Meta.